Të dashur teleshikues, ju përshëndes. Po fillojmë edicionin e lajmeve në televizionin 4+. Zona kodrinore e Lushnjës ka filluar vjeljen dhe prodhimin e vajit të ri të ullirit. Fermerët thonë se prodhimi ka rënë 40 deri në 50% krahasuar me një vit më parë për shkak të thatësirës në muajt korrik dhe gusht. Zona kodrinore e Lushnjës që shtrihet nga Thanasaj, Buzlumit Shkumbin deri te kodrat e ujmbledhësit të Thanës ka të kultivuara rreth 500.000 rrënj ullinj. Fermerët e kësaj zone prej disa vitesh në varësi dhe të varieteteve të ullinjve kanë filluar vjeljen dhe prodhimin e vajit të ri. Këtë vit bujqësor prodhimi i ullirit krahasuar me vitin e kaluar ka një rënje në sasi 40 deri në 50% sipas zonave, por cilësia e vajit të ullirit është më e lartë. Sipas fermerëve, rënja drastike e sasisë së prodhimit të ullirit ka ardhur si rezultat i ndryshimeve klimatike dhe kryesisht të thatësirës së tej zgjatur në muajt korrik dhe gusht. Rënja e prodhimit i penalizon kultivuesit e ullirit pasi kostoja është e njëjtë për njësi të sipërfaqes, ndërsa prodhimi ulët dhe me çmimin aktual me 700 lekë për litër nuk krijon të ardhurat e parashikuara për ekonomitë familjare të fermerëve. Ndër të tjera, një fenomen i shfaqur prej vitesh në sektorin e bujqësisë është edhe mungesa e fuqisë punëtore. Sot kemi ditën e tretë vjeljes, edhe si vjet sezoni ishte çik i pakët, i shumë dobët si vjet. Vjet kemi marrë goxha prodhim, kemi hecur mirë, po si vjet shikojmë shumë pak prodhim. Si vjet ka qenë shumë thatësinë madhe, ka qenë shumë koha, domethënë ngrohtë, edhe rreshtet e shiut nuk kanë hecur mirë. Prandaj ka qenë prodhimi i pakët. Ishte shumë i dobët, si vjet ulliri. Nuk ka prodhim. Nuk ka prodhim, shpenzimet janë shumë të mëdha. Edhe prodhimi ishte i dobët. Ulliri si vjet është shumë i dobët për shkak të natyrës atësira. Fuqia punëtore është shumë e dobët. Me forcat tona pa vjelë më bash avash. Fuqia punëtore nuk ka. Për këtë vit nuk është mirë, duke krahasuar me vitet e tjera. Si cilësia është e mirë, si vaj, po rendiment nuk ka. E vit në 80 kujtal që vola vjet, si vjet mund të kem 40% e vitit kaluar, po. Ndërkohë që pronarët e fabrikave shprehen se këtë vit do të përpunojnë 50% më pak se sa viti i kaluar. Në krahasim me vitin e kaluar, situata është e dobët. Pritet të çfarë dëgjojmë edhe nga fshatarët, po edhe vetë, pritet të rreth 40% e prodhimit vjeç. Për 40% një rënje e madhe sasie. Sasie. Sa i përket cilësisë? Cilësia është e njëjtë, vaji është shumë cilësor, nuk bëhet fjalë, po vetëm se sasia. Vaji është shumë cilësor këtë vit, problemi është që kemi pak ullir. Ndikon në rritje të çmimi. 7.000 lekë mund dhe 8.000 lekë, 7.500, 6.500, te nuk e cëtojmë akoma ne. Është 20% të vjeçmi. Në vjetë për shumë kemi pas 2.000 kujtal, si mjetë kemi 500 kujtal. Është shumë i dobët si mjetë. Në konferencën ndërkombëtare mbi shkencën e jetës dhe bujqësinë, kryeministri Edi Rama foli edhe për bashkëpunimin e Universitetit Bujqësor të Tiranës me Universitetin Boku të Vjenës. Në 74 vjetorin e themelimit të Universitetit Bujqësor të Tiranës, u organizua konferenca ndërkombëtare mbi shkencat e jetës dhe bujqësinë. Në të morën pjesë kryeministri Edi Rama, pedagog, ekspert nga Evropa dhe vende të tjera të botës. Në qendër të diskutimeve ishin sfidat dhe mundësitë e një bujqësie të qëndrueshme që respekton natyrën dhe kontribuon në fuqizimin e ekonomisë rurale. Kryeministri Rama në fjalën e tij foli edhe për bashkëpunimin e bujqësorit me Universitetin Boku të Vjenës. Ai vazhdoi fjalën me batuta me rektorin e Universitetit Bujqësor të Tiranës, profesor doktor Fatbar Sallaku, që i tha se nuk e kishte menduar që do të lavdëronte kaq shumë një demokrat. Dhe kështu filloi bashkëpunimi që sot ka sjell një situatë optimizmi, që sot që është vetëm fillimi, ka rezultuar me 20% plus student në Universitetin Bujqësor, por jo student me mesatare të ulur për t'i sjellë, por student që kanë trokitur në dytë universitetit, sepse ky universitet ka çelur një perspektivë të re për vajzat dhe djemt e sotëm dhe ka krijuar premisat për ta parë të nesërmen në këtë fushë që pavarësisht të gjitha zhvillimeve të jashtëzakonshme teknologjike dhe pavarësisht profesioneve deri sot të lakmuara,
faktikisht do të jetë gjithnjë më shumë një fush kaq jetike sa vlerësimi për njerëzit që do të punojnë në këtë fush do të vi vetëm duke u rritur edhe në aspektin financiar. Nuk ma kishte ngrënë mendja që do vinte dita që unë do lavdëroja kaq shumë sa herë që mbie rasti një demokrat, por kam kuptuar që kur demokratët nuk kanë flok, e kam më të lehtë që të gjej aleancë me ta, dhe vetë trupa e pedagogëve që e kanë mbështetur këtë proces reformimi, pa ndonjë konflikt, si konfliktet që zakonisht i shoqërojnë këto procese, dhe që e ka përqafuar këtë moment të ri progresi. Kështu që duke qenë besim plot që ky fillim ka qenë mbar faktikisht është një garanci për një rrugë që do të shtrohet hap pas hapi me kontributin e të gjithëve dhe që do të çojë në ditën e bekuar të njëhësimit plot të Universitetit Bujqësor Tiranës me Universitetin Bogut Vjenës, nga ku do të dalin diploma të njësuara dhe që do ta bëjnë të universitet siç e kemi në vizionin tonë të përbashkët socialist dhe demokratik, me bardhin një universitet rajonal me student jo vetëm nga vendi, por nga gjithë rajoni. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, pasi doli nga SPAK, ju përgjigj pyetjes së gazetarëve për 21 janarin dhe publikoi dokumentin e ekspulsit nga Greqia të gjyqtares Irena Gjoka. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, pas daljes nga SPAK, ka folur për mediat. Pyetjes nëse ka një fletëthirrje ndaj tij për çështjen e 21 janarit, Berisha ju përgjigj se zbardhja dhe hetimi plot i këtij rasti është në interesin e tij dhe të Partisë Demokratike, sepse demonstrata 21 janari 2011 sipas tij ishte me agjendë politike për përmbysjen e pushtetit. Berisha u shpreh se nuk gjendet asnjë urdhër i dhënë për Gardën e Republikës për të qelluar, pasi nuk ka pasur asnjë urdhër nga askush. Ai theksoi se Garda ka vepruar sipas ligjit të miratuar nga mazhoranca socialiste para ardhjes së Partisë Demokratike në pushtet aso kohe. Ka asnjë diskutim që hetimi i plot dhe zbardhja e kësaj çështje është interesi më maksimal i Sali Berishës dhe Partisë Demokratike, sepse ajo ishte e qartë një agjendë, ajo ishte demonstrata më e dhunshme në historinë e vendit me një agjendë politike për mbyshjen e pushtetit. Po, tani, i vetmi urdhër që ka patur është ky, që Carlo Bolino që mori 4.000 metër katror tokë të familjes Lagami, familjes Begeja dhe familjeve të tjera, e lënë për gjimnaz. Naureda Lagami mori 3 milion euro çka i përkiste familjes vetë, Carlo e mori me 1 euro dhe ju paguat 3 milion euro për Carlon që është përblevi Edi Rama. Nuk ka patur absolutisht asnjë urdhër nga askush dhe s'do mund ta gjejnë kur se ka patur një urdhër, sepse s'ka patur urdhër. Garda ka vepruar përputhje me ligjin dhe vetëm ligjin. Lexojeni ligjin të miratuar nga mazhoranca socialiste para ardhjes sonë në pushtet. Më pas, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha publikoi një dokument të policisë greke që vërteton ekspulsin e lëshuar nga shteti helen të gjyqtares së lartë Irena Gjoka, për të cilën thotë se ka 5 mbiemra. Sipas tij, Gjoka mbrohet nga kreu i SPAK Altin Dumani, KLG-ja dhe ILD-ja me urdhër të kryeministrit Edi Rama. Ikona e kësaj reforme është Irena Maneku Gjoka Spata,
Keni pa me 2 mbiemra, për grua me 5 mbiemra nuk kam pa gjërë sot përveç kësaj. Një kriminele e dënuar me vendim të formës së prerë të drejtësisë greke për falsifikim të vizës dhe që i ka fshehur vendimin, i cili sipas ligjit dhe kushtetutës së Shqipërisë e ndalon atë të ushtrojë detyrën apo funksionet e magjistratit. Nga Komisioni i Ekonomisë, Ministri i Financave Petrit Malaj foli për bonusin e fundvitit për pensionistët. Ai tha se nga 7.6 miliard shtesë për pensionet, 5.9 miliard lekë do të shkojnë për bonusin e fundvitit. Shpërblimi për pensionistët për festat e fundvitit është diskutuar në Komisionin e Ekonomisë. Ministri i Financave Petrit Malaj në Komisionin e Ekonomisë tha se edhe për këtë vit është parashikuar që bonusi për pensionistët në fundvit të shpërndahet sipas fashave të një viti më parë. Kush ka pension deri në 200.000 lekë do të marri 15.000 lekë dhe kush ka pension mbi 20.000 lekë do të marrin bonus fundviti 10.000 lekë, tha Ministri Petrit Malaj. Në rishikimin e buxhetit 2025, qeveria ka parashikuar që pensionistët këtë fundviti do të kenë një buxhet më të madh të dedikuar nga qeveria për sa i përket bonusit të përvitshëm. Ky buxhet është 5.9 miliard lekë. Bonusi i fundvitit do të shpërndahet për rreth 756.000 pensionistë në muajin dhjetor. Shpërblimet kalohen në llogaritë e pensionistëve në muajin dhjetor 2025 dhe paguhen gjatë këtij muaji. Në rastet kur pagesat efektive nuk kryhen brenda muajit dhjetor 2025, ato paguhen deri në datën 30/6/2026. Shpërblimet e patërhequra parashkruhen pas datës 30/6/2026. Mjeku imazherist në spitalin e Fierit Gëzim Taullaj, që u kap në flagrancë duke i marrë një shumë parash një pacienti që do të kryente ekon abdominale, nuk u paraqit në gjykatën e shkallës së parë Fier për arsye shëndetësore. Ai është përfaqësuar nga avokati i tij. Nuk është paraqitur në gjykatën e shkallës së parë të rrethit gjyqësor Fier, mjeku imazherist në spitalin rajonal të Fierit Gëzim Taullaj. Sipas burimeve për arsye shëndetësore, ai është përfaqësuar nga avokati i tij, Xhevair Morina. 66 vjeçari ra në prangat e policisë, pasi u kap në flagrancë duke i marrë një shumë parash një pacienti që do të kryente ekon abdominale. Taullaj ra në prangat e bluve të Fierit pas një hetimi 4 mujor në bashkëpunim me prokurorin dhe u arrestua në përfundim të operacionit policor të koduar imazheria. Mjeku imazherist do të dilte sot para trupës gjykuese të përbërë nga gjyqtare Aurora Tusha dhe prokuror Leonard Sushi, teksa mbi të rëndojnë veprat penale, shpërdorimi i detyrës dhe korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike. Gjithashtu ky shtetas shpërdoronte detyrën pasi gjatë orarit zyrtar të punës vizitonte pacient në 2 klinika private në Fier. Si provë materiale gjatë kontrollit në banesë, ju gjetën dhe sekuestruan shuma e lekëve që i mori qytetarit në kundërshtim me ligjin, 1.857.000 lekë të reja, 39.155 euro, 2.370 pound dhe $75. Këto ishin lajmet tona për sot. Lajmet i gjeni edhe në internet në website-in 4plusmedia.tv. Bashkë mirupafshim.